Qytetet ishin të zëmta dhe rrugët e zbrasta. Pandemia COVID-19 soli frik, panik e madje edhe pasiguri se çka po ndodh me një virus i cili është i panjohur. Panika kërkonte informim e këtë bëri specialja Beteja kundër koronavirusit e Radio Televizionit Dukagjini. Mirëmbrëma shikues të nderuar të televizionit Dukagjini, po e fillojmë specialen, sigurisht një speciale që i dedikohet situatës me pandemin në vendin tonë. Mirëmbrëma të nderuar shikues dhe mirë se po takohemi në special në mbrëmjes Beteja kundër koronavirusit. Jemi edhe sonte për t'ju sjellë informacionet që kanë të bëjnë me pandemin COVID. Aty ku dinin rastet ishin edhe ekipet e Radio Televizionit Dukagjini, anë e këndvendit. Përshëndetje Lirik, përshëndetje për ty dhe të gjithë shikuesit. Qëllimi ishte informimi sakt për qytetarët e vendit. Për 5 muaj, specialja lundroi në çdo klinik, komun, fshat e shtëpi dhe solli para qytetarëve në kohë reale për gjendjen me virusin e panjohur. Ariani tashmë është gati, është totalisht i mbrojtur mendimin e stafit këtu në klinikën infektive. Është dita tretë që nuk kemi ndonjë pacient që ka rezultuar pozitiv. Jemi këtu në kryeqytet, përkatësisht në sheshet e kryeqytetit. Tashmë dihet që ka shkuar 6 numri i të prekurve nga COVID-19 në komunën e 5. Tashmë masa, siç dihen, lëvizja e qytetarëve është ndaluar që nga ora 21 deri në orën 5 të mëngjesit. Futbollistët e stafi i klubit të futbollit Prishtina akoma nuk kanë mbërritur në Prishtinë. Sfida kishin edhe ekipet e gazetarëve e kameramanëve, të cilët ishin në vendet më të rrezikuara. Përveç pandemisë COVID-19, specialja ka trajtuar edhe çështje politike. Radio Televizioni Dukagjini do të sillë së shpejti një tjetër emision informativ me një format më ndryshe, ku do të trajtohet aktualiteti dhe zhvillimi në kohë reale. Natën e mirë dhe mirëmbëjtje.